Atëherë, le të kalojmë, duke marrë për bazë këtë lloj qasje që bëri Hoxha, le të kalojmë në këtë moment. Vjen dikush dhe ju dëgjon ju dhe i afrohet ose vendos të agjërojë vetëm duke u nisë nga të mirat mjekësore, nga të mirat trupore, por i mungon ajo që tha Hoxha, pra motivi, sinqeriteti në një farë mënyre dhe pjesa e devotshmërisë. Shembulli më i mirë i mjekëve dhe i njeriut në përgjithësi është shembulli kur ke ti vepra të mira. Ka shumë pacienta që vijnë dhe dikush prej tyre mund të thotë që unë s'mundem me pranu agjërimin. Ne nuk jemi ata që do t'i afrojmë dikujt agjërim apo jo. Do thotë janë hoxhallarët, po edhe tjerë, por nëse e din ai që filan doktori, do thotë është doktor shumë i mirë, është shumë i sjellshëm, është shumë profesionist dhe agjëron, atëherë me domos vepra jote bëhet shembulli më i mirë, jo fjala jote. Pra thotë, na jemi në stadin ku me anë të punës tonë, me anë të profesionalizmit tonë, kemi mundësi të jemi shembulli më i mirë për ta. Prandaj, nëse ne dëshirojmë dhe Zoti do të na ka begatuar që përmes agjërimit të kemi qindra miliona të mira, të cilat nuk ka mundësi gjuha jonë me i shpreh ato, ato do të mundet t'i kuptojë vetëm zemra me zemër. Nuk ka mundësi gjuha asnjë mjeku, asnjë politikologu, asnjë hoxhe të shpjegon dhuntitë e mëdha. Prandaj, ne ndoshta nuk kemi mundësi që t'ia shpjegojmë ashtu pacientit. Po. Dhe ai mund të merr kundër efekt. Por sido që të jetë, nëse ti e prezenton mirë atë cilën e din dhe ja recetën me domos nëse jo këtë Ramazan, sigurisht që në Ramazanin tjetër do të vraj mendjen e tij dhe sigurisht që do të jetë në begatitë të cilat ti ke munduar një kohë t'ia shpjegosh, por ai po. Zoti ka hapur zemrën dikur më vonë. Prandaj pra, duhet të jesh shembull për të tjerët që të kesh të jesh i suksesshëm. Mirë, atëherë do të bëjmë dhe një pauzë tjetër për të vijuar me pjesën e tretë të këtij emisioni. Publicitet.